Jemi në kohë fushate dhe rrjetet sociale po shfrytëzohen nga partitë politike për të lidhur me elektoratin, kush poston më shumë në Facebook, kush është më i pëlqyeri postimet në rrjetet e tjera sociale. Për to do të diskutojmë me kolegun e A2 CNN Mario Braka. Mirë se erdhe edhe një herë Mario. Përshëndetje. Dhe në fakt pyetja e parë është kush poston më shumë nga partitë politike apo liderët në Facebook? Çuditërisht Sali Berisha i ka rrëmbyer kreun edhe kryeministrit Edi Rama, të paktën me dhënat e javës fundit, 7 ditëve të fundit të Google Trends, janë dhënat zyrtare që vetë Google jep. 133 postime Sali Berisha, kryesisht kundër përgjigje ndaj kundërshtarit, por edhe le të themi fabula për të fituar zemrën e elektoratit, postime herazi sportive, herazi serioze. Në 133 në vend dytë kemi kryeministrin Edi Rama, i cili ka 90 postime, pra ka një farë të kurrjeje, sigurisht ka qenë ai i cili ka udhëhequr postimet jo vetëm në Facebook, përgjithsisht Edi Rama duket sikur po i qaset një tjetër elektorati, atij më të ri dhe po e bën le të themi fushatën e tij në Instagram, ndërkohë që Sali Berisha duket sikur i qëndron kryesisht atij elektoratit më tradicional edhe të një grup moshe plus 35 vjeç që përgjithsisht përdor Facebook. Ndërkohë që kemi Lulzim Bashën, i cili me ato hidhe prit me kryeministrin, me ato videot e tij, gjithsesi ka një numër të konsiderueshëm të postimeve, 66, ndjekur nga Arlind Qori me 27 postime, Adriatik Lapaj me 24, Elena Kocaqi 15, Endrit Shabani 9 dhe Tom Doshi 8, që përgjithsisht le të themi i ka për Partinë Social-Demokrate, përgjithsisht për kandidatët e tjerë më shumë se sa për veten e vet. Më bëri përshtypje ajo që the pak më parë, nuk janë vetëm postime serioze, po janë dhe postime të ndryshme, pra duke i bërë një përmbledhje çfarë postojnë ata në përgjithësi. Po ta lejon formati, në fund ditës është një lloj formati ku ti e ke pa kosto, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve le të themi ka një mundësi që të kontrollojë më pak, sepse sigurisht televizionet monitorohen, mediat e çfarëdo lloj karakteri monitorohen, kështu që në rrjetet sociale ti mund të postosh le të themi që nga gjërat serioze deri tek ato më le të themi më pak serioze. Përgjithsisht në Facebook ne kemi parë kryeministrin Edi Rama që nis mëngjesin e tij rubrika sy më sy, live stream ku në fakt ka edhe postime për kundërshtarët, pra shfrytëzon atë hapësirë edhe për të postuar marketingu i keq në këtë rast. Por Sali Berisha është ai që le të themi ka më shumë postime për kundërshtarët. Në një farë mënyrë duket sikur kjo fushat nuk është se po ngjall optimizmin e qytetarëve, pra nuk po bëhet një fushat optimiste, po bëhet një fushat negative, pra për të sulmuar kundërshtarin dhe për të nxjerrë në pa pikat e tij të dobta në një farë mënyrë. 32 live streame ka Sali Berisha vetëm në javën e fundit në Facebook, Lulzim Basha 12, por janë përgjithsisht video të shkurtra, ajo që dallon le të themi pjesën poshtë, pra Edi Rama dhe Sali Berisha kanë video të gjata. Përgjithsisht kryeministri ka dalje vetjake, ndërkohë që Berisha ka takime që bën me kandidatët apo me qytetarët në terren. Adriatik Lapaj ka 11 dhe nuk ka postime për kundërshtarët, duket sikur strategjia që po ndiqet nga ai është le të themi për një qasje pozitive, për ngjajtur optimistin te elektorati, por nuk ka postime negative. Arlind Qori ka 5 tilla live streame dhe 3 për kundërshtarët ku përgjithsisht sulmohen si lidhje me oligarkinë ekonomike e tjerë, ndërkohë që Engelida Libeaj duket sikur është më pak aktiv në Facebook me vetëm një live stream në javën e fundit. Mario, ti the pak më parë se Sali Berisha ka postuar më shumë në rrjetet sociale ose më saktësisht në Facebook. Kjo do thotë detyrimisht është ai që paguan më shumë për promovimin në Facebook? Jo, Sali Berisha nuk paguan, nuk ka sponsorizime, as kryeministri Edi Rama, të paktën le të themi në faqet e tyre zyrtare nuk ka deklaruar, është agron shehaj. Le themi me shifrën më të madhe, të paktën të dhënat zyrtare nga faqja që janë të dhënat zyrtare këto. Janë dhënat zyrtare nga vetë faqja e tij në Facebook, janë gati 4.000 euro vetëm në javën e fundit, sponsorizime, takime që ai ka bërë me qytetarët. Partia Drejtësi, Integrim dhe Uniteti Shtimi Idrizit gjithashtu ka 3.000 euro, sigurisht që nuk është një ndër partitë le themi me udhëheqësit më aktiv si Mesilladota, si zoti Idrizi, nuk është se le themi shquhen për përdorim të rrjeteve sociale, të paktën në faqet e tyre zyrtare ka pak postime, por i kanë të sponsorizuara ato, janë gati 3.000 euro të harxhuara ose të shpenzuara, e thënë më drejt. Grigel Smuçollari nga Partia Demokratike gjithashtu ka një vlerë të konsiderueshme, gati 2.400 euro, ndërkohë që kemi edhe zotin Sinaj, Vullnet Sinaj i Partisë Socialiste, i cili ka gati 2.000 euro, ndërkohë që faqja zyrtare Shqipëria bëhet, pra në këtë rast jo e Adriatik Lapaj si individ, por faqja zyrtare Shqipëria bëhet ka gati 1.500
dollar të shpenzuara, përgjithsisht janë donacione që janë bërë nga faqja në internet të Shqipëria Bëhet, ndërkohë që kemi Jorida Tabakun, deputete e Partisë Demokratike në listën e hapur për qarkun e Tiranës, e cila ka shpenzuar pak më shumë se $1.000. Endri Hasa i koalicionit Euro-Atlantik ka €960, Ergjys Llana i €919, por me kursin aktual këmbimit është bërë lehtë për të ngatruar. Vasil La, kandidati Partisë Socialiste në qarkun Vlorë, ka $913 të shpenzuara. Sigurisht që njësia matse ose më saktë monedha në Facebook është dollari, por nëse do t'i konvertoni me kuivalente do t'ishte njëjtë edhe për euron sot. Postime pa fund, postime ndaj kundërshtarit, shpenzime, promovime, kush është më i pëlqyeri në fund ditës? Edi Rama në të gjitha platformat ka 1.6, më shumë se sa 1.6 milion ndjekës në Facebook dhe 619.000 ndjekës në Instagram, Sali Berisha 1.1 milion. Ajo që dallon njërin me tjetrin është se u bën gati 2 javë, pra nga nisja e fushatës në datën 12 deri më aktualisht janë 2 javë fushat zyrtare, sepse sigurisht ajo kishte nisur më herët, por Sali Berisha ka rritjen më të madhe se sa Edi Rama në këtë segment 14 ditësh kohor. 113.000 kanë Instagram, siç e thamë edhe më herët, Edi Rama është i prirur për të joshur elektoratin e ri, ndërkohë që zoti Berisha kryesisht synon atë në Facebook, që përgjithsisht janë individ nga 30 edhe më shumë. Lulzim Basha, që gëzon një mbështetje të konsiderueshme për shkak edhe të pozicionit që mbante si kryetari i Partisë Demokratike, ka 633.000 ndjekës në Facebook, 85.000 në Instagram. Duket sikur luftën e tij në raport me rrjetet sociale po e bën përgjithsisht në Facebook. Adriatik Lapaj 90.000 ndjekës në Facebook, përgjithsisht janë ndjekës të cilët ai ka përftuar në kohën kur kishte le të themi statusin e aktivistit, më shumë se sa të politikanit, sepse për hir të vërtetës gjatë periudhës le të themi që kur ka nisur fushata elektorale ka pasur një rritje minimaliste të paktën ndjekësve dhe pëlqyeshmërisë, më shumë në Instagram ka pasur 72.000 të tillë. Tom Doshi 89.000 në Facebook dhe 36.000 afërsisht në Instagram. Elena Kocaqi ka një numër të konsiderueshëm të ndjekësve, 66.000 në Facebook dhe 6.4.000 në Instagram. Arlind Qori 27.000 në Facebook dhe 12.8.000 në Instagram. Endri Shabani, pjesë e koalicionit Nisma Shqipëria Bëhet me Adriatik Lapajn, në faqen e tij personale ka 4.9.000 ndjekës, 10.8.000 në Instagram, ndërkohë që Enkelejda Libej dhe Dashamir Shej, le të themi të dy pjesë të nismës të djathtas për zhvillim, kanë një numër le të themi relativisht më të ulët. Dashamir Shej përgjithsisht preferon media tradicionale, televizionet apo mediat e shkruara më shumë se sa rrjetet sociale. Ka pasur disa përpjekje, por në një farë mënyrë nuk ka pasur konsistencë në ato daljet e tij në rrjetet sociale. Kemi parë tabelën me pëlqyeshmërinë e drejtuesve të partive politike në rrjetet sociale, por kemi dëgjuar dhe politikanë pafund që deklarojnë të përqendrohen te partia. Pra, në fund të ditës, liderët apo partia në rrjetet sociale? Lideri për fatin e keq, ose ndoshta jo për fatin e keq, por lideri. Kemi parë le të themi politikanë në Francë, në Gjermani, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Okej, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një lloj diferencë, po përgjithsisht janë politikanët, individët, ata që bëjnë share, që e njohim në gjuhën e përditshme, shpërndajnë le të themi postimet që bën presidenca franceze. Emmanuel Macron përgjithsisht në faqen e tij të Facebookut ka postime të presidencës, i bën atë shpërndarje. Te ne ndodhe kundërta. Edi Rama në këtë rast këtu kemi ato të kërkuarat në Google, por Edi Rama ka më shumë personalisht se sa ka faqja e Partisë Socialiste, ndërkohë që Sali Berisha si individ ka më shumë se sa Partia Demokratike. E njëjta vlen edhe për Lulzim Bashën, që ka shumë më shumë si individ, sepse faqja e tij zyrtare e Partisë Euro-Atlantike ka shumë pak individ për shkak se është edhe një faqe e re e krijuar rreth 6 muaj më herët. Adriatik Lapaj gjithashtu ka më shumë si individ se sa si forcë politike. E njëjta vlen edhe për Tom Doshin, Arlind Qorin, Enkelejda Libejn apo edhe tjerët. Ndërkohë që këtu kemi interesin në Google, gjithmonë duke u bazuar tek Google Trends, pra tek ato dëna që motori i kërkimit Google disponon, rezulton që në 4 javët e fundit, pra 2 javë të fushatës zyrtare dhe 2 javë. Kjo është në Google. Kjo është në Google. Pra në motorët e kërkimit Edi Rama ka 62% të kërkimeve, pra është më i kërkuari. Veçanërisht është shumë interesante për ta thënë që pas asaj deklarate që hyni në Google dhe kërkoni mua
ka pasur shumë e tregon për fotot nudo e ke fjalën. Për fotot nudo janë të shkruara në sfile, por ka edhe në Francë. Pra çuditërisht në Google le të themi një pjesë e konsiderueshme e qytetarëve shkruanin Edi Rama. Jo, deklaratën e bëri nga sfileja. Po, por për fotot nudo kërkonin specifikisht në Francën, ndërkohë që Sali Berisha renditet i dyti ka më pak le të themi me marr në emër të përvetshëm si Sali Berisha se sa Edi Rama, pra përbën pjesë gati trefish më shumë Edi Rama në Google. Lulzim Basha gjithashtu ka një diferencë, ja të ndalemi pak tu Mario. Ka një diferencë të frikshme nga dy liderët e partive kryesore. Pra këtë që tregon diçka kjo, ku populli kërkon dy liderët e partive kryesore. Po. Por edhe njëri me tjetrin kanë diferencë në vetvete. Pra Edi Rama gëzon shumë për shkak edhe të pozicionit, sepse sigurisht që është edhe forca e pushtetit që në një farë mënyrë imponon në elektoratin qytetarët e thjeshtë që të kërkojnë. Madje Edi Rama kishte kërkues, nëse do të shikoje në Google, edhe nga Australia, nga Zelanda e Re, pra kishte shumë njerëz të interesuar të kërkonin për gjëra të ndryshme që kishin lidhje me individin Edi Rama, më shumë se sa si kryeministrin. Ndërkohë që Lulzim Basha, Adriatik Lapaj, Tom Doshi, Arlind Qori, Enkelej Dalibeaj dhe pjesa tjetër le të themi gëzojnë pak vëmendjen e publikut nëse do t'i referoheshim gjithmonë kërkimeve për muajin e fundit në Google në këtë rast. Kemi folur për rrjetet sociale, kemi folur për Google, por është dhe një tjetër, YouTube. Atje ku profesione të ndryshme, apo edhe biznese bëjnë dhe lek, apo jo, Mario? Patjetër që po, është i monetizuar dhe madje një pjesë e tyre e kanë të monetizuar, që do të thotë që përfitojnë para në bazë shikueshmërisë që kanë. Por edhe këtu, ndonse me diferencë më të ngurtë se sa kërkimet në Google, Edi Rama dhe Sali Berisha. Po, ka disa prej politikanëve, dhe jo vetëm politikanë, por edhe individ tjerë cilët atët përditshmën e tyre apo aktivitetin profesional tyre e postojnë edhe në YouTube dhe sigurisht që motori kërkimit në këtë rast i jep ca të holla. Edi Rama ka 46% të totalit të kërkimeve që janë bërë në YouTube në javën e fundit. Pra, por me diferencë më të ngurtë se sa në platformën e kërkimit Google. Pra Sali Berisha ka 40%, ndërkohë që kemi Lulzim Bashën me 1%, Adriatik Lapaj gjithashtu në YouTube duket sikur ka një lloj target grupi i cili e ndjek më shpesh. Tom Doshi gjithashtu, përgjithsisht Tom Doshi ajo që e veçon nga liderët e tjerë nuk është se kërkohet le të themi për Tom Doshi programi për vitin për 4 vitet e ardhshme apo Tom Doshi Partia Socialiste, por kërkohet përgjithsisht Tom Doshi sherrë. Kjo është le të themi ajo që dallon faktën e tregon Google Trends. Arlind Qori gjithashtu ka 2% të totalit kërkimeve të bëra në YouTube për sa i përket liderëve politikë. Enkelej Dalibeaj 1% dhe pjesa tjetër le të themi janë politikanë cilët në një farë mënyre nuk përbëjnë ndonjë shifër të konsiderueshme dërmuese të elektoratit në YouTube në këtë rast. Mario Bragaj, të falenderoj shumë që ndave me ne këtë temë kaq interesante.